Shiko, mund të ketë disa detaje ku ne mund të lexojmë që ka një ndërhyrje si thua që të jepet ai vendim. Ku është ndërhyrje? Ku e dallojmë ndërhyrjen? Për shembull, gjatë kohës ai gjyq është ndjekur nga dy funksionarë të ambasadës amerikane. Në gjyq brenda në sallë. Dhe po të shohësh me shumë kujdes minutazhin kur ambasadori amerikan ka bërë atë statusin në mbështetje të vendimit të gjykatës. Del sikur është mbi ligjin, drejtësia duhet me sekonda më njëherë pas vendimit. Sikur e kishte gati dhe thjesht i dha një bam. Pra, të lë të kuptohet sikur kohët e fundit, me që kjo ishte një histori goxha e madhe, është parë ndryshe, është vendosur ndryshe etj. Mos harojmë që kanë ndryshuar dhe organet. Pra, kemi pas ka filluar një avokat i mund të jetë më saktë se unë. Ka filluar me krimet e rënda, pra me gjykatën e shkallës parë të krimeve të rënda, pastaj apeli është bërë me gjykatat e reja të reformatuara nga reforma drejtësi, dhe kemi pra nga gjykatat, si thua, X shqiptare, të stilit shqiptar, erdhën te këto gjykata që janë të vettinguara, pra kemi një kalim. Do të thoni që prezenca e ambasadës amerikane në procesin gjyqësor në vendim është presion. Është monitorues sot do të bëjë. Sepse ata kanë financuar këtë reformë dhe këtë gjykatë posaçme. Ata janë të zotët e financave. Ai që sponsorizon në fund fare do kërkojë llogari. Prezenca për pritjen e vendimit. Edhe një, do kërkojë llogari. Ne ajo që kemi kërkuar që nga viti 2018 me krijimin e SPAK-ut është që ky SPAK u shkëput nga zyra e prokurorit të përgjithshëm, nuk ka lidhje prokurorit të përgjithshëm, jo më të jetë në trysni. Çfarë ndodhi në këtë rast? Ka trysni, ka trysni. Po apo i prish punë drejtësisë kjo trysni, apo po i bëni mirë? Patjetër. Sepse nëse është një trysni që e nxit drejtësinë të punojë, do të thonë pa shkelur ligje, jemi gjithë në rregull, po. Është një trysni edhe gjyqtarët, tre gjyqtarët që kanë gjykuar zotin Dairi janë profesionistë. Nuk kemi rezerva ndaj tyre. Se kishte fjalë në media që kishin konflikt interesi, kishte konflikt me zotin Dairi. Un jam pedagog, edhe ata janë lektor, janë shumë të mirë. A janë njerëz? Janë njerëz. Shikojnë lajme, a jetojnë në këtë lloj Shqipërie, a jetojnë në lloj këtë turistnie, kanë kaluar vettingun, përsëri janë këta. Janë këta që domosdosh të ishte një kohë normale, nuk e jepshin atë vendim. Nuk e jepshin atë vendim sepse ne kemi problemin më të madh që unë nuk e kuptova zotin Agjia sepse nuk jam avokati i çështjes, që në momentin që gjykata e shkallës parë kundra korrupsionit dhe krimit të organizuar gjykata e SPAK-ut ka dhënë një vendim për shpërdorimin e tyre duke e detyruar pezullimin e ekzekutimit për ta vënë në provë, që të nesër zoti Tahiri duhet të ishte paraqitur në shërbimin e provës. Dhe para 3 vitesh, nëse në shërbimin e provës do ishte paraqitur, ky dënim ishte konsumuar. Po unë nuk e kuptova dhe zotin Agjia që ka apeluar. Jo, nuk apelohet vendimin, nuk apelohet, që të nesër ligji mbi ekzekutimin e vendimeve penale fillon vuajtjen. Vuajtjen që do të mbi bazë në një kontratë që kemë shërbimin e provës, do të fillosh kontaktin me shkallën parë. Kjo do kishte sjell ka të drejtë apelimi. Jemi gjykatë shkallë parë. S'ka të drejtë apelimi. Ka të drejtë për themelin, jo për llojin e vuajtjes. Për llojin e vuajtjes do fillosh më shumë. Zoti Bisha, dhe nëse do të kishin ndjekur këtë rrugë, dhe do të ishte paraqitur. Sot do ishte mburgër. Sot do të ishte, do ta kishte shlyer dënimin. Do quhesh dënimi kryer. Do quhej dënimi kryer. Dënimi kryer, dhe unë nuk arrita të kuptoj. Edhe një herë. Ke të drejtën e aksesit ndaj vendimit të shkallës parë në të gjitha elementet e tij, por mbi bazën e ligjit për ekzekutimin e vendimeve penale. Në të gjitha rastet e pezullimit të ekzekutimeve, kontaktet me shërbimin e provë fillojnë që të nesër, pra 8:00 PM, je i detyruar të fillosh shërbimin e provës. Dhe ajo që ne prisim sot është 3 vjet që zoti Tahiri ishte si lloj dënimi me shërbimin e provës do quhesh i konsumuar, i kryer. I konsumuar si dënim. Dhe nuk do të shkonte në burg, thotë zoti Vishaj. Vetë avokati i tij do të shkonte në gjykatën e lartë, do i thoshe, unë kam kryer një dënim prej 3 vjetësh. Tani do të rikthehem përsëri të kryej një dënim fizik. Ktu ishte problemi i madh. Kemi nevojë për sqarimin e zotit Agjia, apo nuk e dini nëse mund ta kemi prapë.